Si u dukte koalicioni që bërë PD-ja me LSI-n? As më intereson fare, fare politika, fare, sepse fabrika Uzile nuk e që të punojnë. Sa thot njëri, sa thot tjetri fletë dukra, po nuk ndërtua industria vla, qarë do që thonë zero. Tirana ka qënë trëndafila komplet të jam rritur. Kam luajtur të Skënderbeu, kemi luajtur si fmi, ishe qef të ecje, më pishat më gjë më bukur, të një qërë, shkurra, kjo është Tirana. Ne si jemi, ashtu do ngellemi, ne s'kemi, ashtu me ndojmë, po, se e shofë. Po jetojmë këtu, s'kemi asgjë. As më intereson politika fare. Po pse kështu? Sepse 30 vjet më kanë rrit deri tash, prapë do vazhdon treni. Dhe është, si do duk dje koalicioni që bëri PD-ja me LSI-n? Tmerr. Pse tmerr do? Tmerr sepse nuk ka vend ku të shkoj për këtë pjesën me deklaratave që kanë dhënë më parë liderat e partive. Pra, që do thotë, nëse ai a deklaru që nuk bëj koalicion me LSI-n, është tepër. Të mirë në popullit apo për interesat e tyre? Nuk e di, s'di që atë thënë, më thonë drejtën, po aha, për të mirë në popullit vëse. Kështu më ndoni, jo? Interesat e tyre, shumë e tjeshtë. Pra kush nuk e kupton? A është e mirë për vetën e tyre? Ashtu? Po, për interesat e tyre, jo për popullit. Të janë gjithmonë në alancë kundra nesh, kundër popullit partit. Kundër popull? Sigurisht. Fantastik, më pëlqeu. Shumë mirë, rezultatet do të jenë të larta, do të fitoj PD-ja se zbën. Ky popull sot e kuptoj që duhet bashku pa tjetër, gjithë partit, dvoglat më dhajat janë të djatha, qofte dhe gjysëm të majta, për të amposhtur këte kriminel që e qoj Shqipnin katastrofë. Ky duhet të reagohet urgentisht, ky e qoj popullin shqiptar në fund fare. Doja vetëm thjesht dia, mos është gjë e mirë për popullin apo për xhepat e tyre, kaq. Po tani për xhepat e tyre, jo, kjo nuk është pyetje. Atëri bie për popullin. Nuk është popull. As kjo nuk është pyetje. Çdo lloj koalicioni mendoj unë është i mirë për popullin. Faleminderit. Si u duk dje koalicioni që bëri PD-ja me LSI-n më? Është mirë për popullin apo për lëvërtit e tyre? Do fitojmë më po. Kush do fitojë? Koalicioni më. Koalicioni. Po. Është gjë e mirë kjo? Për popullin. Shumë mirë. Pse çka? Po. Jo, unë po ju pyes juve. Po shumë mirë bash. Ja. Mendoni se është gjë e mirë. Po. A u gëzua dje, bot tifo? Po. E po mirë, pak në hajtë i shalat dalë për hajë për ju për me nona. Me të për me dimin tim, as majtë as gjatë nuk është për popullë, me dimin im. Po? Kësh me dimin. Atër ku do qëndroj popullë? Po të gjithë të kena shpesë, këta që kena sot për sot, as një cent hajë për nësi popullë. Do më thoni pak si ju duk koalicioni që bërë dje për dheja me LSI-n, është gjë e mirë kjo për popullën, është pozitiva apo si mendoni jo? Unë mendoj që do t'jetë mirë, përsa si që jemi sot, a Slobodan Miloševiqi që ishtë dikur mësë qoftë. Si u du koalicioni që bërë dje për dheja me LSI-n, është gjë e mirë kjo për popullin apo dorim të ku jemi? Për zotin, ku të jo, së ma situata ke që s'ka. Gjithë politikanë shqiptarë, për mendimit tim, që nga 9 vjeta dhe në sot, nuk kanë punuar për Shqiprinë, kanë punuar për vetën e tyre, për të pasuruar për vete, familjet e tyre, që të përparoj Shqipëria do të vijë një klasë politike e re, e emancipuar, e kulturuar, e aftë për drejtuar, dhe me gjitha një klasë politike, patriote, adetare, që mendja dhe zemra të rafi për Shqipëri, për në Shqipëri. Koalicioni që bëri PD-ja me LSI-n, vëlla? I ka qitë data, për.